Me pyetjen e parë, unë realisht nuk arrita kuptoj nëse ata cilët komentojnë marrëveshje për ngritjen e disa komisioneve timore, nuk kuptojnë apo bëjnë sikur s'kuptojnë apo ju duhet që të bëjnë komentet, sepse ne e kemi thënë shumë kohë përpara dhe është e njëjta gjë që përsërisim. Ne nuk kemi refuzuar dhe nuk kemi shkelur asnjë të drejtë për ngritjen e komisioneve timore. Ne kemi refuzuar të votojmë iniciativa që në emrin e komision hetimor shkelnin kornizën e mirë përcaktuar nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Çdo dhe e kemi thënë dhe e kemi përsëritur dhe përsërisë prap, kjo nuk është çështje marrëveshje, as negociatash. Kjo është çështje të drejtash. Opozita apo opozitat apo një numër deputetësh kanë të drejtë të ngrenë një komision hetimor. Por komisioni hetimor duhet të jetë brenda kornizës së mirë përcaktuar nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Çdo iniciativë që është e tillë ka miratimin ton. S'ka këtu nevojë as për marrëveshje, as për negociata, as për bisedime. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe natyrisht, diskutimet për këtë bëhen në komision kur paraqitet iniciativa. S'ka këtu lidhje fare me asgjë tjetër. Ashtu si kundër, besoj që kanë kaluar disa muaj që kurse unë e kam thënë dhe ne e kemi përsëritur që përsa i përket Komisionit të Reformës Zgjedhore, është një praktikë e cila ka dalë nga konteksti i kohës në cilin jetojmë dhe me mbarimin e afatit, të paktën ne, Partia Socialiste, ato gjëra të cilat do doni të adresonin përmes një komisioni të reformës zgjedhore, për ligjin zgjedhor, do t'ja lëm në tryez kuvendit. Dhe nëse do ketë të tjerë që do duan të lëm propozimet e tyre, do t'i lëm, sepse është drejta e tyre, pastaj nëse do të ketë vota, do ketë vota. Nëse do ketë vota, do të bëjmë zgjedhje me ligjin ekzistues, sepse janë plotësisht të mundura të bëhen. Kaq e thjeshtë është kjo.